Kolegu Xhemail Rexha, ju da shihni në këtë çaste, në plan të parë shoh që ka rreshtje shiu. Xhemail, ku ndodhesh konkretisht dhe çfarë po ndodh me veriun? Ka një bllokim të mallrave serb të kalimit të tyre në Kosovë, kemi tre policë të arrestuar, kemi deklarata, as pak e qetë situata. Shëndetit si Dorela, jam në Jarin, është njëra nga dy pikat kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbis në veriu në Kosovës, pra kretësht pëll në veri, vetëm pak metra për te, pra është teritori Serbis, kjo është pika e përbashkët. Kufitare nuk mund të afrohemi më shumë se kasë nga policia Kosovës, por prapa me mund të shini veturat që hynë nga Serbia për në Kosovë. Dhe ka pas tyre një grumbull të madh, një linjë të gjatë të pritjeve të kamionëve me mallra që nuk lejohen të hyjnë në Kosovë. Tani, kishte dje, e kemi dhënë edhe ne, kishte një informacion që jepi në media që në fakt qeveria e Kosovës kishte vendosur të ndalon të hyrjen e të gjitha veturave që kanë targa të Serbisë, por edhe mbrëmje kemi vërtetuar edhe sot që kjo nuk është, nuk ka pasur një vendim të shkruar që të ndodhë kjo, ka pasur një intens të qeverisë që për arsye të sigurisë apo një gjë të tillë, por veturat janë në gjendje që të hyjnë nëse kanë të argat të Serbisë, siç kanë bërë çdo ditë tjetër. Ajo çfarë ndodh kur hyjnë është që duhet të vendosin stikersat për të mbuluar sistemin e Republikës së Serbisë, siç ndodh me veturat me targa të Kosovës kur kalojnë në Serbi. Por ajo çfarë ndodh aktualisht, veç çfarë kemi parë për disa minuta sa kemi qenë këtu në terren si Dorela, është që ka një kontroll të detajuar të gjitha veturave që hyjnë në këtë pikë kufitare. Pra, policia e Kosovës i nxjerr të gjithë pasagerët e këtyre veturave jashtë e kontrollon në detaj veturat dhe pastaj i lejon që të hyjnë brenda territorit të Kosovës. Dhe kjo është në kuadër të këtyre masave për të cilat ka folur edhe duhet të lejoj rrugë për veturat që të kalojnë, sepse është pak ngushtë, por mund ta krijoni iden, këto është një veturë me targa të Kosovës. Ju lutem, megjithatë, pamjet e hyrë brenda dhe i ka pasur targat natyrisht. Po. Jemi me pamjet të tua, Xhemail. I ka pasur një veturë me targa të Kosovës sapo hyri. Po, i ka pasur pra stikersat në anën tjetër, por kemi folur jo zyrtarisht edhe me policët kufitar, na kanë treguar pra që prej ditës së djeshme asnjë kamion me mallra të Serbisë dhe me targa të Serbisë nuk është lejuar që të hyjë në Kosovë. A ka pasur një reagim nga ana e autoriteteve serbe lidhur me këtë vendim që është marrë nga Kosova, se unë dua të flas për disa vendime që ka marrë në fakt Kosova kohët e fundit, edhe për mbylljen e një media aty, po edhe për reagimin që ka pasur Kurti për policët e arrestuar. Po fillimisht më thuaj, a ka reaguar Serbia pas këtij vendimi të bllokimit të mallrave? Po, absolutisht ka pasur një intervistë të presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, mbrëm i cili ka denoncuar Kosovën për një vendim të tillë, nuk është hera e parë. Kosova më herët kishte vënë edhe taksin 100% Serbisë, nuk është hera e parë pra që ka veprime të tilla nga ana e Kosovës dhe e ka cilësuar si të papranueshme Serbia pra këtë mas të Kosovës, duke vënë që mallrat duhet që të lëvizin lirshëm, që në fakt do të preken më së shumti nga kjo masë serbët e Kosovës, sidomos ata që jetojnë në këtë pjesë të vendit, pra në veri, për arsye se blejnë shumë gjëra nga Serbia. Por më i rëndë ishte reagimi për atë të parën, pra që mund të supozoj që në fakt askush nuk mund të hynte, që kishte targa të Serbisë, nuk mund të hynte në teritorin e Kosovës, kjo ishte pak më e rëndë, por që jo, vendim pra nuk ka për veturat e thjeshta, të cilat vazhdojnë të hynë, por ka vetëm për mallrat. Pra edhe aty në rend të parë ka një kamion me targa të Malit të Zi, por i cili lejohet të hyjë brenda territorit të Kosovës, nëse nuk ka mallra serbe. Policia kontrollon doganat. Atëherë, nuk korrigjo, të lutem Xhemail, nëse e kuptova gabim. Edhe kamionet me mallra serb mund të kalojnë vetëm nëse bllokojnë targat serbe dhe i zëvendësojnë ato me targa Kosova, apo duhet thjesht i bllokojnë që të mos duket targa serbe? Si funksionon? Jo, me mallra serbe çfarë do targe, nëse kemë mallra serbe nuk hyn dot. Pra, vendimi i qeverisë është asnjë mall serb nuk mund të hyjë në Kosovë. Pra, me mall serb nuk hyn dot askush. Ideja e stikersave është më e vjetër, pra është në si pjesë e marrëveshjeve të Brukselit të kohëve të fundit, është që çdo veturë me targa të Serbisë kur hyn në territorin e Kosovës e mbulon me stikers targën kur qëndron brenda territorit të Kosovës. Si pasojë çfarë erdhi ky vendim i qeverisë së Kosovës? Targa të
është pak më i vjetër, Storela, pra është pjesë e këtyre marrëveshjeve kur ishte edhe ideja me letrën njoftimet. Pra, atëherë kur nisi në fakt gjithë muhabeti në nëntor, kur edhe serbët hoqën dorë dhe nisi muhabeti i barrikadave, është vendim i atëhershëm dhe kompromisi janë sikersat, pra. Jo, është pyetur edhe kryeministri Kurti edhe fakti kryeministri Kurti e përmendi Beogradin, ministri Sveçla nuk e konfirmoi dot. Ata janë brenda territorit të Serbisë, por Kosova ka një zyrtar në Beograd të vendosur, pra një lloj zyre ndërlidhse si pjesë e marrëveshjeve të Brukselit, dhe ai po kujdeset që të vi në kontakt me tre policët e arrestuar dhe do t'i informoj familjet për gjendjen e tyre, por Sidorela dje edhe Vučićin thatë që këta policë, dy kanë thënë që nuk e kanë ditur që e kanë kaluar kufirin, njëri ka thënë nuk e kemi kaluar kufirin, dhe që Serbia po i trajton gjoja në mënyrën më dinitoze të mundshme, kanë vazhduar me propagandën që këta janë një pjesar të njësi speciale, që nuk është e vërtet, pra janë policë kufitar, dhe tash të dyja palët në fakt po presin ndimin e NATO-s, le të themi, për të vërtetuar në cilën pjesë të kufirit ishin kur ndodhi rrëmbimi sipas versionit të Kosovës natyrisht dhe arrestimi sipas versionit të Serbisë, por kryeministri Kurti thaso sot në konferencë 700 metra brenda territorit të Kosovës kanë qenë këta pjesëtarë të policisë kur gjendarmeria serbe ka hyrë, ka shkelur integritetin dhe suverenitetin e Kosovës për t'i rrëmbyer ata në mënyrë të paligjshme. Ajo që del si headlines nga kjo konferencë është befasia, si dorë ila kryeministrit Kurti, që faktori ndërkombëtar ka heshur dhe nuk ka reaguar ende asnjë fjalë, as nga BE-ja, as nga ambasadorët e Quintit për arrestimin e këtyre tre, për rrëmbimin e këtyre tre policëve. Kryeministri Kurti ka mbajtur në gjendje Këshillit të Sigurisë sot në mëngjes në orën 7 dhe ai kishte pritur që deri në atë kohë NATO-ja të vinte me një raport KFOR-i se çfarë ka ndodhur, por Kurti tha që nuk ka marrë një raport të tillë dhe i ka bërë thirrje edhe një herë KFOR-it dhe pashtisë ndërkombëtare që të denoncojnë fuqishëm këtë akt të rrëmbimit nga ana e Serbisë. Shiko, Xhemail, dua të kaloj në një temë tjetër, pavarësisht se ka një rëndësi shumë të madhe kjo që ti raportove e bllokimit të mallrave dhe të policëve. Ne do ndjekim një material në këtë çast që do të na sqaroj edhe më shumë atë për cilën do diskutojmë bashkë dhe që është një përmbledhje e vendimit që ka marrë Ministria e Industrisë në Kosovë ku ka pezulluar licencën e televizionit Klan Kosova. Shkak janë bërë procedurat e regjistrimit sipas tyre, ndërkohë bordi i televizionit e ka konsideruar vendimin si arbitrar dhe me premisa autokratike. Ministria e Industrisë dhe Tregtisë në Kosovë ka reaguar lidhur me të dhënat e televizionit kombëtar Klan Kosova, ku ky i fundit rezulton të jetë i regjistruar në Maqedoni si investim nga Serbia në adresën Djakovicia Serbia. Në lajmërim thuhet se ka nisur një kallëzim penal në Departamentin e Krimeve të Rënda ndaj shoqërisë tregtare Klan Kosova SHPK, si dhe zyrtarëve përgjegjës nga Agjencia për Regjistrimin e Bizneseve dhe personave të tjerë përgjegjës të kompanisë në ndryshimin për keshpërdorim të detyrës zyrtare, si dhe për keshpërdorim të autorizimeve ekonomike. Gjithashtu është marrë një vendim për të pezulluar aktivitetin deri në një moment të dytë, sipas të dhënave të shfaqura nga i gjithë procesi i regjistrimit dhe më pas të transaksioneve të tjera të shitblerjes së shoqërisë tregtare Klan Kosova SHPK, rezultojnë dyshime serioze të keshpërdorimit të detyrës zyrtare, por dhe dyshime për keshpërdorim të autorizimeve ekonomike nga persona përgjegjës të kompanisë. Lidhur me pezullimin e aktivitetit ka ardhur dhe reagimi i televizionit kombëtar Klan Kosova, në të cilin thuhet se pezullimi i aktivitetit nuk ka baza ligjore. Derisa nuk marrin njoftime të tjera, ne besojmë se ky veprim është krejt i padrejt, arbitrar dhe me permise autokratike, i pabazuar në ligj, i cili në secilën rrethani bie tentimi mbylljes së një mediumi, tentimi shkeljes së lirisë së medias dhe lirisë së shprehjes. Ndërkohë reagimi ka pasur dhe nga Asociacioni i Gazetarëve të Kosovës, të cilët e konsiderojnë veprimin e qeverisë së kryeministrit Albin Kurti dhe lëvizjet vetëvendosje si të paprecedent në historinë e re të Kosovës dhe përpjekje direkte për të diktuar dhe kontrolluar përmbajtjen mediale të Klan Kosovës. Xhemail, unë dua në fakt të të pyes se cilat janë ato pika që ka shkelur Klan Kosova nëse është vërtet e tillë dhe a ka pasur ndonjëherë
në historikun e këtij televizioni përplasje me qeverinë, a është kthyer në një problem për ta? Do për herë të parë, Cidorella, në historinë e pas luftës Kosovës, në 24 vjetë që kemi një vendim nga qeveria e Kosovës. Tani është shumë i diskutueshme autoriteti që ka marrë të vendim, pra Ministria e Tregtisë, Agjencia për Regjistrimin e Bizneseve, duhet të jetë një institucion i pavarur. Ajo është në kuadrin të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë, por është një institucion që e kryen punën e vet në mënyrë të pavarur. Denoncimi që kemi bërë si komuniteti gazetarëve këtu është absolutisht me faktin që kjo shihet si një ndërhyrje direkte politike e qeverisë Kurti ndaj këtij televizioni. Zoti Kurti edhe në kohën që ka qenë opozit, ka pasur përplasje me këtë televizion, me biznesmenët që qëndrojnë prapa televizionit, ka pasur përplasje publike, por kjo se ka ndaluar asnjëherë që të shkoj tek ky televizion të jap intervista. Ka qenë vetëm para 4 dite në Klan kur kishte një koncert për ditën e çlirimit të Kosovës. Ideja e vendimit pra ministria ka bërë kallëzim penal pikërisht për këtë kontestim se si është regjistruar Klan Kosova në Maqedoni nga pronari i cili ka pasaport edhe të Kosovës edhe të Serbisë. Pra, këtë duke të jetë kontesti, por njësit, unë nuk jam njës i ligjeve dhe juridikcionit, por kemi pyetur pra jurist, njërës të fushës të cilët pra kanë denoncuar ministrin që nuk është autoriteti që dë duhej të merë të këtë vendim. Por, mbi të gjitha, Klan Kosova nuk është kontaktuar asnjëherë për dhënë shpjegime, pra, për dhënë shpjegime, ka plot ka mënyra një vendimi se si kjo njërshëm, po mund themi. Të regulloj pa pasur nevojen që të dilej. Vinte vetëm një ditë pas një raportimi medial të një portali tjetër, pra që i jepte këto dokumente në fakt që ishin të vetë qeverisë të Ministrisë Tregtisë dhe Industrisë dhe ka reaguar brenda 24 orësh qeveria dhe Ministria Tregtisë. Tani, duke i pasur gjithë të dosje, Ministria Tregtisë ose Qeveria Kosovës nuk do duhet të prisë asë një raportim medial nëse dyshon që ka diçka të parregullt, por ideja është nuk ka pasur asë një kontakt me njerëzit e Klan Kosovës, me uvesit të saj për të kërkuar sqarime, për të kërkuar ndryshime nëse është e nevojshme, nëse ka pasur ndonjë shkelje, ndryshimin e procedurave ose ndryshimin e pronësisë. Dhe absolutisht për asociacionin gazetarëve të Kosovës, se tash duhet ta ndroj edhe rolin. Shpjegoj, të lutem, sepse ti je drejtuesi tyre. Ndaj edhe jemi duke bërë këtë bisedë me Xhamalin, jo vetëm se është kolegu ynë, por mbi gjithë është drejtuesi kryesor. Po. Po. Është pra ndërhyrje direkte qëllim politik i kryeministrit Kurti i kësaj qeverie për të friksuar gazetarët, për të friksuar mediat dhe jo vetëm këtë media, pra frika jonë është që mund të vazhdoj me media tjera të cilat janë kritike. Klan Kosova, por edhe shumë media tjera janë kritike ndaj qeverisë Kurti, ndaj vendimeve, dhe që është punë kryesore në fakt e mediave për të vënë në pikë pyetje edhe vendimet që merr qeveria e Kosovës, edhe për vendimet e brendshme, për ta mbajtur të përgjegjës për premtimet që i ka dhënë në fushatë qendrore dhe të ngjashme. Dhe ne kemi alarmuar se dorela absolutisht gjithë faktorin ndërkombëtar, organizatat e mediale për lirinë e medias dhe shtypit kudo, sepse ky është një rast absolutisht i paprecedent, i papranueshëm të ndodhë pra në 23 vjetë pas krijimit të kësaj demokracie të re në Kosovë, që të ketë një vendim qeveritar që e suspendon. Pra, aktualisht është pezullim i licencës certifikatës së biznesit, jo licencës së medias, sepse licencën e medias e jep Komisioni i Pavarur i Mediave. Mësoj pak, tani që ne të dy jemi duke biseduar, a është në transmetim Klan Kosova? Që votohet në kuvendin e Kosovës. Po, Sidorella, nuk është ndërprerë natyrisht asnjëherë transmetimi, pra është suspenduar, është pezulluar certifikata e biznesit. Por tani, pa certifikatë të biznesit, nuk mund të mbash as licencën e medias. Po ideja është që ka një afat për ankesë 30 ditore, të cilën natyrisht Klan Kosova do ta shqyrtoj, do ta dërgoj pra ankesën, por ideja është nesër mblidhet Komisioni i Pavarur i Mediave, që është pra ky organi i cili votohet në Kuvendin e Kosovës dhe do ta shqyrtoj këtë çështje, pra do ta shqyrtoj pasaj licencën e medias. Gjemaj, që ta sqarojmë. Ti personalisht je drejtues i Bashkësisë së Medjave? Bashkësisë së Gazetarëve, më fal.
kryetar i asociacionit të gazetarëve të Rusisë. Perfekt. Të lutem, vetëm qëndro dhe pak me mua, e di që je në kushte shumë vështira atje. Dua të ndaj reagimin e ish drejtorit të Tiranë Kosovës, zotin Adriatik Elmendi, i cili është shprehur nuk do t'i lëm, nuk do t'ja dalin, le t'i biem shkurt, nuk ka asgjë shqetësuese sa i përket operimit të Klan Kosovës. Klan Kosova është medium i Kosovës, me mbi 200 të punësuar qytetarë të Republikës së Kosovës, me një 100.000 orë transmetimi të lajmeve dhe programeve të tjera që promovojnë dhe angazhohen për të mirën e Kosovës. Puna e Klan Kosovës publike, në ekran, në radio, në portal, në rrjetet sociale. Dhe natyrisht, si çdo media e lirë në një vend demokratik, Klan Kosova ka edhe qasje kritike ndaj fenomeneve të ndryshme në shtet e shoqëri, pavarësisht kush është në pushtet e kush është në opozit. Për këtë arsye, Klan Kosova sot është mediumi më i ndjekur në Republikë. Çfarë do të thotë kjo? Përpjekje për friksim. Kjo është ideja kryesore e asaj, sepse është një reagim shumë i gjatë në fakt, por i deri diku po bën një përmbledhje të asaj çka i thos, sepse është pak a shumë ajo që the edhe ti, është një kthim pas në kohë e në vite drejt bllokimit të një media në Kosovë në këtë rast. Shiko, ajo ku do doja në fakt të fokusohesha konkretisht Xhemail është edhe një temë tjetër përpara se të të falenderoj. A ka pasur një reagim konkret të qeverisë Kurtit pas deklaratave të presidentes Vjosa Osmani, apo nuk kanë bërë jahon në Kosovë ato fjalë të sajat në Parlamentin Europian? Jo, nuk ka pasur një, ka pasur ka të shumë zhvillime në fakt, fjalim prezidentes Osmani së rejla ndodhi vetëm pak minuta para se ditë e lajmi për rëmbimin e tre policëve. Dhe i gjithë fokusi pastaj ka qenë absolutisht tek ky lajm, pra e kemi raportuar dje shpritur shumë keq nga njerëzit, pra ku pamë poshtruese të rrëmbimit të tre policëve të Kosovës, pra janë ndjerë absolutisht ajo e ka promovuar fjalimin e saj, ka marrë shumë lëvdata nga përkrasë e saj, le të themi, edhe për faktin që mori disa gratje që pasqyrojnë sukseset e Kosovës, por edhe historinë e Kosovës, me që ishte atje ish deputetja Vasfije Krasniqi, e dhunuar gjatë luftës Maria Hoti, burri së cilës është vrarë në Krush gjatë luftës, dhe ideja ishte që fjalimi ishte historik. Pasi diskutim sepse për herë të parë një prezident i Kosovës i drejtoi Parlamentit Evropian, por nuk ka pasur asnjë reagim, është kaluar në heshtje, le të themi, është kaluar në heshtje nga ana e qeverisë së Kosovës, kjo çfarë ka ndodhur. Tani unë do të provoj, si do rela, që ta afroj pak kamerën për të parë kontrollet që bëhen nga ana e policisë së Kosovës, pra kjo është situata aktualisht direkt nga Jarinja, dhe shkoni se aty hapet, pra duhet që njerëzit, jo të mëzdo shumërejsh të ashtë të dalin nga vetura, përveç shoferit, për shkak që bjeshi, por kontrolohet, pra e gjithë vetura kontrolohet, janë pjesë e masave dhe qeverisë për kontrole shesë, dhe shini atje kamionet pas që presin në rravë, por që nuk mund të kalojnë nëse kanë brenda mal të servis, dhe ky është momenti pra që vendosin këto stikersat për cilat folja, nëse është pra vetura me targat, ja, shikojeni, është me targat të servis, është Rashka, është fiti i parë në afërsit në Serbi, dhe pastaj kushdo që hyn këtu duhet që ti vendosë stikersat vetëm vetura, kamionet me malra nuk ka shans ta bëjnë të gjë, që të përdorin stikersat për të mbuluar targën. Ta serëm të pjesë. Ja. Okej, okay, perfekt. Është e qartë. Në ditë të tjera, kur lejohen të hynë me madhra, edhe ata i mbulojnë targat nëse janë serbis, sepse vlen për gjithë. Por tash puna është që skalojnë fare dot, sepse kanë mall serbë brenda, deri në një vendim të ri të qeveris.